Ju përshëndes të nderuar teleshikues në takimin e radhës të programit ton Alternativa Europa. Do të ndiqni në mënyrë ekskluzive debatet e zhvilluara rreth Shqipërisë në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës. Në pjesën e parë të këtij programi dhe rikthehemi në studio. Now we have the debate about the honoring of obligations and commitments by Albania. Document 13586. Presented by Mr. Grigor Petrenko and Mr. Jonathan Evans on behalf of the Monitoring Committee. You have the floor. Thank you, Mr. President. Albania joined the Council of Europe on the 29th of June 1995, barely a few years after the fall of communism. Shqipëria u antarësua në Këshillin e Europës në vitin 1995. Ka marrë angazhime specifike ndaj organizatës tonë në funksionimin e institucioneve demokratike. Konstatuam një periudhë të qetë, tranzicioni pushtetit së fundmi, por edhe bojkoti i parlamentit nga njëra apo tjetra palë në pozitë apo opozitë në vitet e fundit përbën një problematikë të veçantë. This is a comprehensive report that covers a period of major change, a peaceful transition of power following an election last year, but also periods of turmoil in which both major parties have at one point or another boycotted participation in Parliament. Kemi vënë re progres në marrjen e statusit kandidat në Bashkimin Evropian, por problem kryesor mbetet konsensusi politik mes dy partive kryesore, sepse ekziston mungesë e thellë e besueshmërisë mes tyre. First issue of concern remains the capacity of the two major parties to constructively engage with one another in the way that any mature democracy needs and demands. During our reported period, many of the problems that have arisen have been accentuated by deep distrust between the parties, and the capacity of the main guarantor of the fairness of elections within Albania, the CEC, has also, in our view, sometimes fallen victim to this danger. Kjo ka infektuar edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe proceset zgjedhore në vend. Politikanët shqiptar e shohin Bashkimin Evropian, Këshillin e Evropës, OSBE-n, si arbitra që duhet të përfshihen në çështjet lokale politike për të diskutuar dhe gjetur zgjidhje. Ku në fakt ata duhet të zgjidhin mes veti probleme të tilla. Reformat e rëndësishme arrin vetëm kur shihet presioni në rritje nga faktori ndërkombëtar. Therefore, major administrative and constitutional reforms tend to be taken forward by consensus only when it seems to be a prerequisite of the international community, as has been the case in respect of the reform of the judiciary and of the public administration. Një nga çështjet thelbësore mbetet lufta ndaj korrupsionit, një sëmundje që ka infektuar nivelet e larta të administratës publike dhe gjyqësorin, po ashtu edhe organet e policisë. Korrupsioni gjendet po ashtu si fenomen edhe në fusha të tjera të jetës publike në Shqipëri. Ne të gjithë duam që partitë politike të kuptojnë të ardhmen evropiane të vendit dhe kjo nis nga realizimi i reformave. One key area of widespread concern remains the issue of corruption, which affects many areas of public and private life. And it's been an extraordinary experience for me personally to find very many of those that I've spoken to in Albania at the highest levels of public administration acknowledge the existence of this problem within the judiciary, within the police, and elsewhere in public life. Ne jemi të kënaqur me reformën administrative territoriale dhe respektin për minoritetet. Ne jemi kundër bojkotit të parlamentit. In relation to the boycotts, we also do not think that's constructive. Similarly, relationship of the parties, I spoke about it earlier, Mr. Cox touched on it. Raporti ynë nuk ka lidhje direkte me statusin kandidat
në Bashkimin Evropian. Ne kemi hartuar një raport realist që gjykon hapat e mëtejshme. Veten çështje të hapura, sepse qytetarët e thjesht janë shprehur për reformat. We welcome the fact that Albania has been granted candidate status, and we further talk about Albania being a force for stability in the Balkans. So I certainly do not recognize this claim that we've not been encouraging enough. What we have been, however, is realistic. Mr. Petrenko, you have 8 minutes 42 seconds. Уважаемые коллеги, во-первых, я бы хотел поблагодарить группу Объединенных Европейских Левых за оказанное мне доверие, членов Комитета по мониторингу за утверждение меня еще в мае 2011 года в качестве докладчика парламентской ассамблеи именно по Албании. Reformat në Shqipëri janë vënuar nga kriza e thellë politike mes socialistëve dhe demokratëve që nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2009, kur parlamenti u bojkotua për 2 vite radhasi nga opozita e kohës. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës u ka kërkuar palëve të arrijnë marrëveshje për një komision qendror të zgjedhjeve të pavarur dhe pa përfaqësues të partive politike. Qeveria dhe opozita këshillohen të ndalin retorikën dhe akuzat e ashpra të ndërsjellta që po pengojnë rrugën evropiane të vendit. Në pikën 4 të rezolutës, parlamentarët evropian i drejtohen opozitës aktuale që të ndalë me njëherë bojkotin e parlamentit dhe komisioneve parlamentare. Mazhoranca e majtë në pushtet udhëzohet që të mos përdorë shumicën absolute të votave në ndryshime ligjore apo kushtetuese, por të shohë mundësinë e kompromisit me opozitën, kur është fjala për miratimin e reformave të rëndësishme. Отметить, что за последние годы Албании было немало сделано для соблюдения своих обязательств, взятых перед вступлением в Совет Европы. И в вопросе электорального законодательства, и в вопросе свободы слова, в вопросе децентрализации. Ведется тесное сотрудничество с Венецианской комиссией по реформе судебной системы юстиции. Также можно отметить и поправки в уголовный закон, касающиеся снятия иммунитета для ряда категорий. Strasburgu kërkon nga autoritetet shqiptare të mos shpërndajnë reklama qeveritare bazuar në përkatësitë politike të medjave. Pakën aqësi shprehen në rezolut për politizimin e të iskajshëm në vite të administratës publike dhe korrupsionin endemik që shfaqet të gjitha nivelet e strukturave shtetërore dhe në mënyrë të veçantë në gjyqësorin shqiptar. Parlamentarët evropian kanë vlerësuar reformën e re administrativo-territoriale, por kërkohet gjithëpërfshirje dhe konsensus me autoritetet e pushtetit lokal dhe atij qendror. Për sa i përket gjyqësorit, kërkohet reformë në gjykatën e lartë, në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, të bazuar në rekomandimet e Komisionit të Venecias. Менее спокойно и не привели к событиям 2009 года. Власть в стране поменялась фактически путем свободного волеизъявления граждан, и это мы приветствуем. Несмотря на это, причины подобных кризисов парламентских не устранены. И это, в первую очередь, отсутствие должной культуры взаимоотношений между властью и оппозицией. Иногда складывается впечатление, что, поменявшись местами, новая власть делает те же самые ошибки, что и предыдущая власть в отношении оппозиции. Rezoluta mbyllet me refuzimin e Këshillit të Evropës për heqjen e procedurës së monitorimit, përsa kohë që reformat nuk zbatohen në praktikë dhe Shqipëria nuk dëshmon angazhim të plot në realizimin e pavarësisë dhe funksionimin e institucioneve demokratike. Которую мы также указали в докладе, которая не дает Албании полноценно развиваться как демократическому государству, а также тормозит социально-экономическое развитие этой страны. Отсутствие независимого правосудия, недостаточное независимое правосудие. Все это мы отметили в нашем докладе. Но надо отметить также, что эти болезни, они характерны не только для Албании, они характерны для всего региона, в целом для Балкан и для многих стран Восточной Европы. Thank you, Mr. Petrenko. You and Mr. Evans have a total of 4 minutes and 15 seconds remaining. So now we have the spokesperson of political group, starting with Mr. Nikolowski on the behalf of EPP group. You have the floor. Thank you. I would like to thank Mr. Petrenko and Evans for preparing a well-balanced and comprehensive report on honoring the obligations of Albania. Albania is facing big challenges and constructive dialogue among two major political parties is needed. Shqipëria po përballet me ndryshime rrënjësore dhe një dialog i qëndrueshëm mes dy forcave kryesore politike është i nevojshëm. Shoqëria shqiptare duhet të jetë më gjithëpërfshirëse
jo vetëm për faktorët politik, por edhe për grupet etnike që jetojnë në Shqipëri. Local self-government and the minorities and discrimination. About the local self-government, I am underlying the new law for local self-government is creating big problems. Dua të veçoj nga raporti disa elementë si vetëqeverisja lokale, mbrojtja e minoriteteve dhe diskriminimi. Ligji I ri për ndarjen territoriale dhe funksionimin e pushtetit lokal po krijon probleme të mëdha në këtë vend. Ne duhet të kërkojmë nga autoritetet shqiptare që me ligj të veçantë të krijojnë mundësi për komunat dhe bashkitë të kenë autonomi në administrimin e territorit dhe planifikimin urban. Shpresojmë që gjykata kushtetuese shqiptare ta hedhë poshtë ligjin e ri të sapo miratuar për ndarjen e re territoriale dhe pushtetin lokal. Ky ligj nuk ju garanton këshillave të komunave pushtet mbi kryetarët apo kryebashkiakët, gjë që do të sjellë konflikte. Pushteti lokal po komandohet nga prefektët, që janë të emëruarit e qeverisë. Po ashtu, organet e qeverisjes lokale varen në pjesën më të madhe nga fondet qeveritare, pasi në bashki dhe komuna ata nuk arrin të mbledhin të ardhura nga taksat lokale. Dua t'ju informoj që në Shqipëri ka komuna që banohen kryesisht nga maqedonasit si shumicë etnike. Duke patur parasysh që kusht për t'u njohur si njësi lokale është numri I banorëve prej 10.000, atëherë këto komuna do t'u bashkangjiten komunave shqiptare me më shumë banorë. Në këtë mënyrë maqedonesit janë të friksuar se do t'u mbasin të drejtat e tyre themelore, do të hasin probleme ekonomike dhe emigracion etnik. Minoritetet në Shqipëri kanë të drejtën e shkollimit në gjuhën anëtare, por vetëm në rajonet ku janë shumicë në numër popullsie. Prandaj unë kërkoj që Këshilli I Europës të ushtrojë presionin e dur që minoritetet në këtë vend të trajtohen duke mësuar edhe gjuhën e tyre anëtare. If as proposed by the law, the municipalities are merged with another municipality, the Macedonians fear that they will lose their basic rights, since the new municipality will have a dominant Albanian population. The municipality will also have larger territory, which means that it will be more complicated for the population to exercise their rights. Now we have Lord Balfe on the behalf of EDG Group. You have the floor. May I first congratulate the two rapporteurs on this excellent report. It's good that the report could be written, though I must say it's a rather depressing report once one reads it. Unë kam patur rastin të vizitoj Shqipërinë në vitin 1975, kur ky vend ishte izoluar. Mediat në Britani flasin se Tony Blair mund ta ndryshojë këtë vend dhe unë I uroj atij të qëndrojë atje për kohë të gjatë. Problemi kryesor në Shqipëri është korrupsioni dhe nëse autoritetet angazhohen, mund të ndërtojnë një shoqëri demokratike. Raporti për Shqipërinë I Transparency International është I qartë, por edhe depresiv. Shqipëria renditet në vendin e 133 në listën prej 176 vendesh. Nëse ju keni korrupsion në vendin tuaj, ajo që do të ndodhë është që mendjet e zuara do të emigrojnë diku tjetër dhe nuk do t'i kontribuojnë të ardhmes së vendit. 133 out of 176. But the problem with corruption is a problem that has to be tackled, and it's not a problem that's being tackled because of us. It's a problem that needs tackling in order to build a decent society. Because if you have corruption in a society, the first thing that happens is that your best brains will leave. Nëse të rinjtë talentuar shqiptar do të vijojnë të shohin se vendet e punës po jepen bazuar mbi përkatësi politike dhe jo bazuar mbi aftësitë dhe ka një politizim të tejskashëm të administratës publike dhe gjyqësorit, ata do të largohen. Të gjithë të rinjtë e shkolluar në këto kushte ku ndodhet Shqipëria do të kenë si prioritet të parë të braktisin vendin. Po ju paraqes faktin se drejt Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë emigruar qindra të rinj të talentuar nga Shqipëria dhe vende të tjera të pazhvilluara. Problemi I dytë ka të bëjë me investitorët, të cilët nuk shkojnë në vende ku ka ende korrupsion dhe nuk funksionon shteti ligjor. Kjo ndodhi me Ukrainën dhe kjo mund të ndodhë edhe në Shqipërinë. To see the extent to which brains from countries like Albania have been sucked into other countries and are adding to the wealth of those countries. The second area, of course, is business. Business does not go to countries where there is not a secure rule of law. The Ukraine has found this out, and Albania will find it out. There is no reason why a business should go to a country
where there is a possibly corrupt judiciary and an inability for the business to have a level playing field. So my message to all of our Mesazhi im për parlamentarët shqiptarë në këtë sallë është që të kuptojnë se investitorët e huaj nuk kanë arsye të shkojnë në një vend ku gjyqësori është i korruptuar dhe biznesi tyre do të rrezikojë në terma juridik. Me një mazar të luftoni këtë kancer që po dominon zemrën e ekonomisë shqiptare për të siguruar Shqipërisë një të ardhmë më të mirë. Thank you very much. Thank you, Lord Balfe. La parole est à Madame Lescage de l'Albanie. Thank you, Chair. First of all, I'd like to thank the two reporters for the comprehensive report. In fact, I would say from the beginning that many major reforms on several areas concerned on this report are done or are currently under the way. Dua të bëj të ditur se shumë nga shqetësimet e ngritura në këtë raport të Këshillit të Europës kanë gjetur zgjidhje muajt e fundit, ndërsa një pjesë e reformave po implementohen ndërkohë. Raporti i progresit të BE-s ka nënvizuar disa zhvillime pozitive. Bazuar në këto vlerësime, Shqipëria mori statusin e vendit kandidat në procesin e gjithë vendeve anëtare të BE-s. Qeveria aktuale ka ndërmarrë si prioritete kombëtare disa reformave të rëndësishme, si reforma e re administrativo-territoriale, e cila është miratuar në përputhje me rekomandimet ndërkombëtare. Janë ndërmarrë reformat në sistemin e drejtësisë dhe reforma e antikorrupsionit. Është dëshmuar nga raportet e fundit të BE-s, Grecos, Transparency International, dhe pranuar ndërkombëtarisht se kohët e fundit janë ndërmarrë masa shtrënguese ndaj korrupsionit, duke krijuar bazën juridike dhe institucionale. Albania has strengthened the legal and institutional anti-corruption framework. A national coordinator is appointed, and the most important, the focal points are appointed, going down. Cooperation among law enforcement agencies is strengthened. But I think the most important is the track record. I mean, this year, 54% cases were referred to prosecutor's office compared Funksionon në detyrë një koordinator i duhur për antikorrupsionin, ndërsa rezultatet po duken. Bashkëpunimi mes institucioneve është rritur, çka tregon se vetëm këtë vit 55 raste më shumë janë raportuar në zyrën e prokurorit të përgjithshëm. I would like to say that we do not need the opposition for votes because we have enough votes in the parliament, but we need the opposition, of course, for democracy. We need the opposition because Ne na duhet opozita në parlament për demokracinë, sepse reformat duhet të jenë të qëndrueshme dhe nuk mund të jenë të tilla pa opozitën, dhe ne jemi plotësisht të përkushtuar të negociojmë me ta për çdo gjë. Now we have Senora Mateupi on behalf of ALDE Group. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Au nom de l'ALDE, nous félicitons les rapporteurs pour le travail accompli au sujet du respect des obligations et des engagements en Albanie. Shqipëria, që sapo ka marrë statusin e vendit kandidat, ka bërë sipas organizatave ndërkombëtare progres të madh për të realizuar principet e standardit e shtetit të së drejtës. Megjithatë, këto reforma e ndryshime duhet të vijojnë sepse rruga e demokracisë europiane është e gjatë dhe e konsoliduar. De grands progrès pour ancrer le pays en tant qu'État de droit et en droit suivant les standards démocratiques de notre institution. Hapat në lirinë e medias, në reformën e gjyqësorit, luftën ndaj korrupsionit, në drejtësi, në bashkëpunim me Komisionin e Venecias. Duhet të vijojë reformimi i sistemit të arsimit të shëndetësisë. Bëjmë thirrje që të ndalet abuzimi me pushtetin nga funksionarët publik. Autoritetet shqiptare të punojnë për t'i dhënë fund polarizimit politik, sepse bojkoti i parlamentit si nga socialistët dhe tani nga demokratët është i papranueshëm si sjellje në demokraci. Et de la santé, où la corruption demeure trop présente. Ou encore, tout comme le pointent nos rapporteurs, des réformes substantielles sont nécessaires pour en finir avec l'abus de pouvoir en politique ou même dans la fonction publique. Merci, Monsieur le Président. Mr. Evans and Mr. Pletenko, they
did a difficult job. It is not easy, and that's good to realize that, to monitor to which extent the country is able to honor its obligations and commitments. Because that in itself, to honor your obligations and commitments, Nuk është e lehtë për një vend të realizojë detyrimet ndaj Këshillit të Evropës, por anëtarësimi nuk është dhënë falas pa u bazuar në kriteret dhe standarde. Ne i inkurajojmë Shqipërinë për progresin e arritur në vend muajt e fundit, por klima e tensionuar politike ekziston ende. Mund t'ju rikujtoj se vite më parë ne dërguam në Tiranë Komitetin Presidencial të Këshillit të Evropës për të bërë të qartë shqiptarëve se kjo situatë nuk mund të vijojë. If the opposition keeps boycotting the parliament and if the coalition keeps abusing its power that it has as a majority to structurally set back the opposition, you do not have a functioning parliament. And if you do not have a functioning parliament, you do not have a functioning democracy. And if you do not have a functioning democracy, you can never... Nëse opozita vijon me bojkotin e parlamentit dhe mazhoranca abuzon në pushtetin, absolutisht kjo nuk do të sillte që të kishim një parlament funksional. Nëse nuk do të kemi një parlament funksional, atëherë nuk do të kemi demokraci funksionale në Shqipëri dhe nuk mund të realizohen detyrimet që ky vend ka ndërmarrë ndaj Këshillit të Evropës. Në vendin tim në Holland, bashkëpunimi mes pozitës dhe opozitës është çështje kulture, palët e pranojnë njëra tjetrën në rolet që kanë. Work together. It has to do with attitude and with culture. And if the majority cannot accept that the minority has also its role to play, and if the opposition and the minority cannot accept that a coalition which is based on the majority is allowed to come with proposals and to decide on these proposals, then the parliament will never function. Merci, Monsieur le Président. Le 26 juin dernier, l'Albanie a obtenu au Conseil européen de Luxembourg le statut d'État candidat à l'adhésion à l'Union européenne. Në emër të grupit socialist, vlerësojmë dhënien e statusit kandidat nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë, si dhe progresin e arritur së fundmi në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Megjithatë, duhen përpjekje të tjera për të realizuar detyrimet ndaj Këshillit të Evropës në vendosjen e shtetit të së drejtës për një politikë të matur, sepse ky vend po vuan nga debati politik mediokër në një kohë që kërkohet konsensus politik kushtetues mes mazhorancës dhe opozitës. Reformat e mëdha realizohen vetëm nëse ekziston një bashkëpunim i sinqert mes forcave politike. Administrata publike nuk duhet të politizohet, por të funksionojë mbi bazën e meritës dhe profesionalizmit. Pavarësia e institucioneve të gjyqësorit është e rëndësishme për funksionimin e demokracisë. Legjislacioni antikorrupsion duhet të gjejë zbatim në praktikë, ndërsa unë duhet të veçoj punën e suksesshme të deritanishme të avokatit të popullit Iglit Totozani. Des obligations que lui impose l'article 3 du statut sur la démocratie, sur la prééminence du droit et sur les droits de l'homme. Alors la parole est à Monsieur Billy Baski de l'Albanie. Mr. Chair, distinguished colleagues. First, I would like to sincerely thank the co-rapporteurs for their work and the report. However, in the last year, since new government took office, already achieved democratic standards are undermined or threatened. Vitin e fundit që nga koha që qeveria e re ka marrë pushtetin, të gjitha reformat dhe arritjet e suksesshme të viteve të kaluara janë minuar apo janë të rrezikuara. Në këtë mënyrë, mazhoranca qeverisëse ka bllokuar të gjitha hapësirën kushtetuese për opozitën në parlament. Mazhoranca në pushtet nuk pranon vendimet e gjykatës kushtetuese që i krijojnë mundësi opozitës të iniciojë komisione parlamentare hetimore për të kontrolluar punën e ekzekutivit. Një mekanizëm për të bllokuar zërin në parlament të opozitës është instaluar nga kryeministri për të mos lejuar denoncimin e një numri të madh parlamentarësh të mazhorancës së majt të përfshirë në akte kriminale në të kaluarën e tyre ose aktualisht të përfshirë në krimin e organizuar. Ata janë urdhëruar të kërcënojnë me jetë deputetët e opozitës. Në ditët e fundit, një deputet opozitar është goditur ndërsa denonconte publikisht kriminalizimin e parlamentit. A vocal opposition MP has been assaulted only recently, on the 10th of July, after the draft of this resolution was approved. He had been assaulted twice in Parliament, and the last one was on the 10th of July, while he was making statements denouncing criminalization of the Parliament.
Majoranca në pushtet ka ndryshuar krejun e Inspektoratit të Deklarimit të Pasurive, institucion që duhet të verifikojë prerardhjen e aseteve të politikanëve. Ky institucion i pavarur nuk duhet të kontrollohet nga qeveria. Sidoqoftë, ekzekutivi ja ka hequr të drejtën presidentit të emërojë shefin e këtij institucioni të pavarur që duhet të verifikonte korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Ky institucion është tashmë plotësisht në duart dhe kontrollin e qeverisë. Pashtu majoranca ka shtrirë kontrollin mbi mediat duke shkarkuar shefen e Amas, ka miratuar emërimin e një ish-ministri socialist në krye të institucionit për verifikimin dhe mbrojtjen e të dhënave personale. Ndërkohë, në korrik, majoranca aprovoi ndryshimet në Këshillin Lart të Drejtësisë dhe vetëm në shtator procedura e shkarkimit nisi për krejon e këtij institucioni dhe një antar tjetër. Largimi i tyre është çështje javësh. Korrupsioni në gjyqësor duhet eliminohet nga vetë sistemi dhe jo nga deklaratat politike kundër gjyqësorit. And their dismissal is only a matter of only a few weeks. That's true. We have to fight hard the corruption in the judiciary, but that should be done by the judiciary itself, cannot be done by political statements on the judiciary. Një nga rastet që dëshmon kapjen e institucioneve të pavarura të shtetit nga qeveria aktuale është ai i Bankës së Shqipërisë, ku guvernatori u arrestua në mënyrë të palishme dhe ilegale në lidhje me vjedhjen e këtë institucion. Another instance of capture of independent institutions is that of the central bank. The governor was illegally arrested in relation to a theft in the central bank. The political objective was his dismissal, but the persons in charge of protection of the institution are not investigated. Qëllimi kryesor ishte dorëheqja e guvernatorit, ndërkohë që personi përgjegjës për sigurinë e thesarit të bankës ende nuk është thirrur nën hetim. Reforma e re administrativo-territoriale ka ulur nga 373 në 61 numrin e njësive lokale, pa konsultime paraprake dhe pa konsensus. Këto janë fakte që dëshmojnë bllokimin e institucioneve nga qeveria dhe sidomos të atyre që drejtoheshin nga opozita. Without consensus. So there is blatant evidence of gerrymandering. And in the meantime, government is blocking the work of authorities that are governed by the opposition. Thank you. Merci, Monsieur Bilikbashi. Je ne vois pas Monsieur Badea. Donc la parole est à Monsieur Chalsi de l'Albanie. Thank you, Mr. Chair. I would like to deeply thank the rapporteurs. Dua të falenderoj jo vetëm raporterët, por secilin prej jush që ka vizituar Shqipërinë, duke na inspiruar ne që të përmirësojmë demokracinë në vend. Më kujtohet dita ime e parë kur unë erdha këtu në Strasbourg dhe një koleg më pyeti për Lazaratin. Është një zonë në Shqipëri e përfolur nga mediat botërore për prodhimin deri tani të marijuanës. Për shumë vite qeveritë të ndryshme kanë dështuar për të luftuar kultivimin e drogës në Lazarat dhe Gjet. Kjo do të përmirësonte imazhin e vendit në sytë e ndërkombëtarëve. In March, this new government started a massive operation, not against marijuana in Lazarat, but in all areas in Albania. Në mars, qeveria e re nisi një aksion masiv, jo vetëm në Lazarat, por në të gjithë vendin, një betejë të madhe, ku sekuestruan drogë në vlerën e 6 bilionë eurove. Një shtet i varfër si yni duhet të përballojë këtë sfidë dhe ne ja dolëm. About 6 or 7 billion euros. So a poor state has to tackle such a big problem. And we did it. We have a prime minister which was a very successful, proven mayor of Tirana, world mayor in 2004. Ne kemi një kryeministër të suksesshëm të provuar në detyrë, si kryebashkiak i Tiranës. Rama u shpall kryebashkiaku i botës në vitin 2004. Është e qartë se ende kemi probleme, por nuk është normale të gjykosh një qeveri e cila ka marrë detyrën vetëm një vit më parë. Por një vit është i mjaftueshëm që të kuptohet nëse ne po lëvizim në drejtimin e duhur ose jo. Së fundmi dua t'i përgjigjem zotit Nikolovski se minoritetet janë respektuar dhe se Pusteci është një komunë e drejtuar tashmë nga maqedonasit. Besoni tek ne, ne nuk do t'ju shgënjejmë. Thank you very much. I would like to thank all of you for inspiring, but as my dear colleague said, also believing in us. We're not going to disappoint you. Thank you.
Merci, Monsieur Chalsi. La liste des orateurs est maintenant épuisée. Krahas diskutime për Shqipërinë në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, në institucionin tjetër evropian, në Bashkimin Evropian, është folur sërish për Shqipërinë nga komisioneri Johannes Hahn, i caktuar pra me negociatat e zgjerimit. Ai do ta vizitojë Shqipërinë dhe vendet e tjera të rajonit në ditët e ardhshme për të njohur në terren me situatën e zhvilluar në këto vende. Të ndjekim në vijim deklaratat e komisionerit të ri për zgjerimin Johannes Hahn përpara eurodeputetëve, një seancë mbajtur kjo në Bruksel dhe më tutje do rikthehemi në pjesën e fundit të këtij programi. Pasar si Stefan Füles, komisioneri i ri për fqinjësinë dhe negociatat e zgjerimit, austriaku Johannes Hahn, ka deklaruar se nuk ka afate të përcaktuara për anëtarësimin në Bashkimin Evropian të vendeve të reja. Referuar deklaratës së presidentit të ri të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, Hahn u shpreh pesimist se ndonjë nga vendet e Ballkanit Perëndimor do të plotësonte kushtet e anëtarësimit në 5 vitet e ardhshme. President-elect Juncker has said that no further enlargement will take place over the next 5 years because it's time to consolidate what has been achieved among the 28. Realistically, no partner will be fully ready in that period, but that doesn't mean a standstill in our activities. Quite the opposite. My role will be to help prepare those countries who want to join the EU, ensuring that all the criteria are fully met. Hahn vendosi 3 kritere themelore ndaj vendeve që synojnë anëtarësimin: vendosjen e shtetit ligjor dhe pavarësinë e gjyqësorit, ekonominë stabile dhe vendet e reja pune, si dhe kriter të tretë për vendet ballkanike. Ai përmendi funksionimin e institucioneve demokratike në luftën ndaj krimit të organizuar, korrupsionit dhe diskriminimit të drejtave të njerëzit. Tackling organized crime and corruption, public administration reform, independent and professional judiciaries. These are basics on which we cannot compromise. Sipas Hahn, vendet që aspirojnë integrimin në Bashkimin Evropian duhet të përqendrohen tek reformat dhe qëndrueshmëria e tyre. Hahn vuri në dukje se vendet që aspirojnë Bashkimin Evropian duhet të kenë qeveri transparente, që të bëjnë gjithçka edhe për bashkëpunimin rajonal, duke veçuar thellimin e dialogut Kosovë-Serbi. I see 3 make or break issues for future enlargement negotiations: the rule of law and fundamental rights, the economy, and a properly functioning democracy. Ishin këto momentet kryesore të kësaj jave evropiane. Do të ritakohemi të hënën e ardhshme. Miru takofshim.